Këtë fillim javë, me 16 korrik 2018, në poligonin Jub Sukthit, është zhvilluar ceremonia përfundimit të trajnimit të oficerëve të kompanisë së gjenjes së forcës toksore, të cilët për afro 3 javë kanë zhvilluar programin trajnues, trajnimi supervizorve, operatorve, si dhe personelit mjekësor, për kërkim, zbulim dhe pastrim të municionet të paplasura. Në këtë aktivitet i cili u zhvillua në bashkëpunim të ngushtë me ambasadën norvegjeze dhe organizuar nga Fondi Ndërkombëtar i Besimit, si dhe nga organizata Ndihma e Popullit Norvegjez, në bashkëpunim me zyren shqiptare të koordinimit të minave dhe municioneve, morën pjesë gjithashtu përfaqësues nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Fondi Ndërkombëtar i Besimit e tjerë. Në përshëndetjen e saj në këtë ceremoni, zëvendëshefja e shtabit të përgjithshëm, General Brigade Manushaqi Shehu, falenderoi veçanërisht të gjithë miqtë dhe aleatët dhe partnerët për këtë donacion që shërben për të minimizuar një ndër problematikat që Shqipëria trashëgojë ndër vite. Ceremonia u përshëndet gjithashtu nga përfaqësuesit e ambasadës amerikane, Fondi Ndërkombëtar i Besimit, të cilët vlerësuan bashkëpunimin në rritje me forcat armatosura shqiptare, duke vënë duke gjithashtu profesionalizmin, disiplinën dhe etin për njohuri të pjesëmarrësve në trajnim. Ceremonia u përmbyll me ndarjen e certifikatave për personelin që u nënshtrua këtij trajnimi.